Bundestagu ishte parlamenti radhës që mirëpriti Volodymyr Zelenskin virtualisht. Por gjithë kjo respekt që u bë të entën paradite nuk e ndali atë të bëj me faj Gjermanin, se vuri ekonominë saj për para sigurisë Ukrajinës në prag të pushtimit rus. Presidenti nga Kievi kritikoi Berlinin edhe për mbështetjen paraprake të gazjellësit Nord Stream 2 që synon të sjellë gaz natyror nga Rusia në shtetin më të fortë të Evropës. Prandaj Ukrainasi bëri thirrje Gjermanisë të mos lejojë që një mur i ri të ndajë Evropën, duke kërkuar mbështetje për antarësimin e vendit të tij në NATO dhe Bashkimin Evropian. Kolishni aktor, president Ish aktori, ish presidenti i Shteteve të Bashkuara Ronald Reagan, tha njëherë në Berlin, rrëzoni këtë mur. Unë dua t'ju them tani, kancelar Scholz, rrëzoni këtë mur, jepin e Gjermanisë udhëheqjen që meriton. Për Zelenskin, Moska me eksportet dhe fitimet e mëdha nga bizneset nëpër Evropë financoi pushtimin e saj në Ukrainë, ndërsa tha që sanksionet për ndëshkimin e Rusisë ishin të vona për ta ndalur agresionin. Kryeministri Gjerman Olaf Scholz nuk komentoi kritikat e të parit Ukrainas, por u zotua për vazhdimin e mbështetjes ushtarake dhe atë humanitare. Nevoja për këtë përkraje duket se do t'jetë gjatë, pasi Kremlini refuzoi urdhrin e gjykatës ndërkombëtare penale për të ndalur sulmet në Ukrainë. Moska po kërkon që të dyja palët duhet të pajtohen për t'i dhënë fund armiqësive.